Koha po na jep të drejtë. Për betejën tonë jo për karrige, por për parime. Sidomos mbas 9 shtatorit 2021. U bë një betejë e madhe, u anatemuam, u përçmuam. U sham, një grup njerëzish, s'mund ta them të komanduar, por çfarë nuk shkruanin. Sot po punësohet një njeri në bazë. I thoni shitur, tradhtar, shkoi ke Rama. E kur bëjnë marrëveshje okulte ata, kur bëjnë ligjin zgjedhor me listat mbyllura, kur bëjnë amnistinë penale, e lenë protestuesit, i lenë pa amnistuar, por nxjerrin ata që dënoi SPAK-u, jo, s'quhen tradhtarët. Kur ndryshojnë kushtetutën, që i japin një peshë kryeministrit që s'ka perni që ta heqi, jo, s'janë tradhtarët. Tradhtar janë ata që luajnë për bukën e gojës poshtë. Tradhtar janë ata profesionistët, intelektualët, që duan t'i shërbejnë familjes, duan t'i shërbejnë komunitetit, duan t'i shërbejnë vendit. Këta nuk janë tradhtarë që krijojnë grupe parlamentare, duan të vjedhin nga buxheti i shtetit akoma. Këta nuk janë tradhtarë që shesin e blejnë votën ashtu si u do qefi, por me një stil tjetër. Ata votojnë deputet për Partinë Demokratike, ndërsa në parlament ai del anëtar i grupit të partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, çfarë dreqin quhet ajo. Pra atje le të bëjnë pazare, nuk quhen tradhtarë. Se atje i di Berisha, ndërsa këtu në bazë po futen punë, po takove kryetarin e bashkisë për një hall personal apo ashtu, quhesh tradhtar direkt. Boll indoktrinuat të popull. I ktheni borxhin, i ktheni pronën, rehabilitoni shtresat e marginalizuara, jepni të përndjekur politik atë që i takon. Hapni mundësinë dhe fuqinë e një ekonomie tregu të lirë, ku rregullat jenë të qarta, të barabarta, ku ligji të funksionojë një lloj për të gjithë, si për atë që ka para, si për atë që s'ka. I jepni hapësirë dhe dritë jeshile një plani tërësor zhvillimor për vendin, ku të bëhen pjesë pronarët, djemt dhe vajzat e këtyre trevave që kanë punuar jashtë dhe duan të kthehen këtu. Boll ma përfitoi oligarkia kriminale. Ju i ndërtuat këto 34 vjet oligarkët, se keni parat tuaja aty. Dhe këto interesa u mbajnë të jeni bashkë, të ligjëroni të paligjshme. Dhe pe bëni, pe bëni bukur. Por populli tashmë ju ka kuptuar. Militantët e Partisë Demokratike mbi 80% ju kanë kuptuar. Ju ka ngel vetëm një grusht horrash, hajdutësh, që i keni pasur me detyrim përcaktim që ju vinë mbrapa, sepse ju tundni dosjet. Keni vjedh kaq e keni vjedh aq. Ndërsa militantët e shkretë nuk kanë pa ndonjëherë dritë jeshile me ju apo punë. Thjesht ju kanë mbështetur, të verbër. Ju kanë ardhur mbrapa. Në diell, në shi, në dëborë. Janë fut nëpër burgje për ju. Ndërsa ju sot lëvizni me makina 200.000 euro. Fëmijët nuk dihet nga studiojnë. E lëvizin me miliona, miliona, miliona dollar. Po do vi një ditë, do të jepni llogari, të jeni të bindur për këtë. Të jeni shumë bindur, do jepni llogari. Këtë ua them me plot bindje.